për me kalu linja Hekurudhore Kush Kosov Pej. Ku tash e 80 vite treni kalon në këtë linjë. Me rreth 60.000 banor, territori i komunës së Drenasit shtrihet në pjesën qendrore të Kosovës. Qyteti Drenasit si të gjitha. Mirë apo? Me kalunën mirë pa kalojmë, po mështin e tash me full. E kam zon po dinën ato udhëtësia tonë që ai kanë votu valoj se lëshojnë me vrozut. E ju tritë. Falej ata. Ju tritë të keni jetë ndurë, inshallah dhe gëzoni. Inshallah. Vesh një apel e kam të ju që mi pos një dashni me zveti, me smilqu ju një tjetër. E nesa kem dashnina? Me të japë, po. Për ndryshe, rej 20 korek, dere me 20 gosht. Sheshën e Drenasit e ki për plot me njerëz. Atmosferë. A vime dhe që atëherë? Se qëta shalosja pas ka njësë. Qyteti Drenasit së është shumë i madhë. Është i haptë. është qyteti qëjtë. Vlashko jë mundu, vlashka. A vlashko jë mundu? Apo do nga gullore? Ma letë. Që kemi? Si e? Qështë kalove? Qështë kalove? Bukur. A e mirë? Shnosh, ti? Mirë. Apo lodhesh? Qa vë bënë? Qështë, no? Super. Ane? Apo lodhesh? A jo. Ake hongër? Jo. A? Jo. Apo janë? Për një me. Serios? Apo janë? Ane? Ma letove punën, a? Jo. Se... oh. Qejtë ku ka Drenasi? Se këtë është ta kësha më shpak ma... Apo? Njerës, a? Po, njerës po shumë. E shqyqyr, se po, po, po kam qef ma gjallni me post. Po në zë. Po që të mirë është të vërë, ja, po. Që jetë më. Mm, ja po. Të mirë jena, a po? Jena të mirë, në një të zëmë. Po dhe. Të lojmë në ndrënicë pa buk. Veqë dhe është sabër me post. Ka të zëmë vetër. E, të lutëm. Falderit. Ma të s'kina hangërën e shtu në për qytete, pas ka marrë mali, vala. Kogja, jo pak për kogja. Kogja shumë. Ma s'ka këm dalja herët, me shku në Vasile, të liqeni. Dua.